Vazhdojmë tutje, tani du të kalojmë përsëri në Prizrente që baptori apo atjori, përshien tam, tash shijet në fakt dallojnë mirë, po përshien tam, jo veç që i ka që bapat më të mirat në Prizrent, po edhe kur nuk ka ndodhë me të vonë, sepse në Prizrent të ke fundit njën që e bojnë i farë grumbulli me që bapa që i ka në pjek para 2-3 ore dhe ti dhojnë që ato dhe ti normal që nuk je i knashen, e të batjari më ka ndodhë e kondërta që bapa taze, plus që kanë në hyrje të lokalit e kanë ikonën e futbolit tonë Vedat Muriqin, sepse edhe është që baptoria familjes e Vedatit, ku dikun në fakt ka punu edhe vetaj. Shoha në kemi atje, shoha, po të kaloj linjen, përshëndetje dhe falendrej për çdo gjë korrekte që kanë me klientet e tyre në këtë që baptore. Jo, s'po të gjohet, Beki! No. Ishtë për këtë gjepa aftorën, tash menzis për pres me... Në regull jemi, më falj. Menzis për pres tash me përfundu këtë lidhje direkte dhe mi provu që bopat. Pra ashtu si që edhe lam, në lidhjen para prake, lam e artek që baptoria batjari. E këto do të thëtë bashkë me mua është edhe veton e, i cili do të nga tregoj do të thëtë për historinë edhe për gjithka tjetër të kësaj që baptorje. Për shëndetit ndërru, falim derit shumë edhe Robi, fillimisht të më tham ju për gëzu, për krejt punën e mirë që e bënin këtë që baptorje. Falim derit se edhe ju për shëndesi studio ati, edhe ati juve ju presim këtu lokal. Robi, edhe ty të presin lokal, ta dish, ta shkur të vishin Prizren. Ndërru, më tregona që sa vite veç sa jeni pjesë e tregu, do thëtë si që baptorje. Prej 1994 është, vepëm të reja, po. E kini të trashëgume... Po, presim. Gjithashtu, njeni edhe si familja Vedat Muriqit, edhe thuhet se me një periud caktune edhe Vedati ka punu bashkë me juve. Tregëna pak për këtë periudën, për futbol e dina që do të një ebdoren, po për që bapa. Pyte shka e ka Vedatin? Për që bapa shumë mirë, se mi eshtim mirë, për që, po, edhe shumë ka punu edhe këtu, si fëmi ka punu. Qka e ka Vedatin? Ka punu edhe së tërë vite ka shumë. Qfar e keti Vedatin? Djaltazis e ka. A ju bjen shpesh edhe, vjen shpesh Vedatin Kosovë, tregëm a ka lë një kohë bashkë me to? Po që është me ekipet, kur ka kohë, kur vjen Kosovë, pa tjetër, norma që vjen. Që është me së tërë... Baftore, si të? Po, si norma, mendja që opet me shyru, jenë mendja. Dhe tatë ju tashme vite jeni në tregë edhe keni dëshmu vetën ashtu një farë mënyre, kërkesat shumë ta po besoj edhe që shheret po besoj fillon dita ju? Po, prej në norë, prej 6 jemi aktiv, vim prej... Kemi mështerit prej Prishtinës, prej Tiranës, prej Kamos vini këtu. Po, po, që kemi shumë mësafirë. Ashtu si që nga dërgojnë i Evropi? Po, po, që i s'ka ka po mëzi. Kërshak se ju ka... Dë përte toni që ta shkurë, do të shioni? Po, sigurisht se dojna me shiu, po ne du me hy pak ofer që atje, në është ta spengaj, s'prish pun, e kena edhe shefin e kuzhinës këto, i cili ko është dhe të të përgadit që bapa, shefa je lodhë. Ka pak? Qysh po të shkëm puna? Pa, shumë mirë. Po me familjen Muriqin, si është puna? Si me familjen tam, njetë. Këjshi jemi, që atje jemi rritë. Që sa vite punë një zboshko? Po, që një 6-7 vite. Sa që bapa i përgadit mërë në Po, shka me thonë, asë vetë nuk e di. Unë kemi, shu që për zotë. Kalëzënaj që baba të pak. Unë është në hecë mirë. Me mori që jemi të që mirë, jemi rritë bashkë. Vedatin, e këta ku vedatin? Po, po, ta shpetë kur pa, ta shvjen prapë kur kanë lojnë, që tëtë. Sa herë vjen këtu lokal, rrinë me ne, bisa dërë. A ke përgadit bashkë me tëtë që baba? Po, së më kara rasti. Sa e ka qenë atere pak me i ri. Unë tjetër kune që tëtë. Aptan, po tash mirë. Mirë, aj vjen këtu, rrim, ma betë bëjmë sende, edhe kojshie kemi, që aty meni ma adhim. E mboni me në si fmi? Po, e mboj. Si ka qenë si fmi? Shumë mirë. Mas ka qenë lasdran? Ja, ja, djallë matë mirë që aty në lagje zbesoj, po, jo, jo, për vetë, po, s'kom shka me rëndë, a realitetin për të rëgjot, djallë i mirë ka qenë, shumë i mirë. Hajde, nasë për të marë ma shumë kohë. Puna e mbarë, edhe falimderit. Shumë falimderit edhe për jush, mirë se ardhët tjetër erë, urnoni, serë keni kohë, djerën që le keni, djerën që le keni. Falimderit për jush. Robi? A mundemi përfund me pa dhe fotografin e Vedatit të cila është e vendosur në hyrje të qebaptores Batjari në Prizren? Po menoj, kur të përfundoj shbiseden? Kur dhe që e përfundoj? Po, ta shpëdalim në jashtë, fotoja e Vedatit është e vendosur në jashtë, apo? është në pjesën tjetër. Hajde se po shkojnë a deri të ajo tjetra. Kthehemi prapë. Robi? Hajde.
Kështu krejt live jena të i bo gjonat krejtësisht spontan. Si gjithë, si gjithë. Për ndryshe, dhe thët janë dy që baptore të familjes Muriqi. Njëra prej tyre ishte kjo ku isha unë brenda. Okay. Dhe tjetra është e vendosëm vetëm pak ljarg prej dyqanit par. Perfect. Edhe po shkojmë prej ato dhe pesilim fatën e Muriqit, futbolistit ton të njohur. Edhe pse po na bjen kështu pak me hec ndoshta. Ka dal dal, ka dal dal. Jena tu i bo krejt, krejtësisht gjonat live, jena tu bo krejt sisht spontan. Kështu që... ja, ku është. Mos hajtni pa hongër në i qebap aty. Ja, ku është edhe fatë, ja? Unë e te që kjo qebaptori jo mu shqyte, që kjo ku është e vendosën fotografia, shoha. Po, Robi, përshkak se nuk ishte dikush jo afër një familjes aty brenda, okay. Pastaj kalum tek pjesa tjetër, se sigurisht se është shumë e rëndësishme me qenë ndoj familjare normal, dhe me na tregu. Robi, unë me kaq, e kisha përmbyllë këtë lidhje direkte. Ta përmbyllë me që baba. Mi zveton që kanë qenë bashkë me ne i sot në Prizren, pasë që dita jo unë ka fillu gëzja herët në këtë shtetë, pjore një ditë më barë dhe po qëtë një javë të më barë. Hajde për qafime, falënderi shumë. Qao, qao me këtë fotot e Vedat Muriqit, të njonit prej luanve të komtares e Kosovës, e përfundojmë edhe këtë lidhje nga qebaptoria familjes së tij Bahtiari në Prizren. Mos harroni me i vizitu kurdo që shkoni. Falënderi shoha, qao, qao.